kaloj nga loja e kapuçave apo loja e plisave tek lojrat olimpike dimrore, sepse atje kemi patur Shqipërinë e cila na ka përfaqësuar, edhe kemi patur një lojtar i cili ka qenë sigurisht edhe ka zhvilluar garën e parë ditën e sotme të skive, Deni Xhepa, po do rjem në lidhje me Elvis Toçin, presidentin e Federatës së Skive. Elvis, mirë se vjen. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, kënaqësi që të kam në lidhje. Si ishte dita e sotme? Më thuaj pak si po shkojnë garat. E para duhet të prezantoj dhe kolegun që kam këtu në krah, sepse donte të përshëndeste live në televizionin shqiptar, është presidenti i San Marinos, i Federatës së San Marinos, për të përshëndetur live. Lui parla italiano, tu credi che parli italiano? Unë do ta përkthej, pse për ta folur nuk e flas, po do më ndihmosh ti me këtë pjesë. Skajja, jo, nuk ka nevojë. Mund ta përkthej me shumë kënaqësi. Thjesht për të përshëndetur, sepse donte një kompliment për Shqipërinë, sepse jemi, thot, doja të përshëndesja se jeni nga vendet e vogla, thot, me numrin më të madh. Le të na e thot ai vet, edhe direkt ne do të përpiqemi që ta përkthejmë. Ma përshëndet edhe mafto, cila është fjala që do të thot. Allora, poi due parole per televisione diretta. Volevo fare un saluto a tutti e mi fa piacere essere con Elvis Toci, il collega dell'Albania, che faccio congratulazioni perché negli ultimi anni ha fatto un grandissimo lavoro. In queste Olimpiadi abbiamo 3 ragazzi albanesi che gareggiano per l'Albania e un ragazzo albanese, quindi ha fatto crescere la federazione e devo fargli tanti complimenti perché è più grande di federazioni, di altre grandi federazioni. Atëre, më falë të përkthej, po ishte nuk e kisha marrë jo, tani ta përkthej të këtë edhe përkthej, unë se të thash për ta përkthyer, ta përkthej, për ta folur, nuk dua të bëj si me shenjë gishtash në transmetim, po falenderoj edhe Elvisin edhe përgëzoj Elvisin për punën e madhe që është bërë nga Federata e Skive, për 4 lojtarët të cilët tashmë janë pjesë e këtyre lojrave olimpike, 3 vajza edhe një djalë, madje edhe për skuadrat, për lojën e fortë që kanë sjellë, paçka se është një vend i vogël me pak a shumë në fjalët e përmbledhura, çfarë po thoshte edhe presidenti i San Marinos. Kështu që Elvis, mirë, duartrokitje për punën, kjo është gjë shumë e mirë. Të faleminderit një herë, por nuk e kisha menduar që do bënte kompliment vetëm për Elvisin. E para një herë kalojmë ke Deni Xhepa. Po. Deni Xhepa, sepse sot ishte gara e Denit, sot ishte një ditë e veçantë për historinë e skive shqiptare, sepse në një garë ku shpejtësia shkon deri në 130 kilometra, ku vetë 6 atletë ishin regjistruar në garë, Deni Xhepa regjistroi një rekord për Shqipërinë tonë, natyrisht larg podiumit, larg top 30-s, vetëm me 3 vende, me 4 vende. Deni për mua sot ka shkruar historinë dhe Deni bashkë me Sildin duhen përqafuar për këtë standard të lartë që i dhanë Shqipërisë në një garë super të vështirë, ku vetëm vendet me tradit, vetëm vendet me shumë para mund të marrin pjesë, dhe sot ishte fitoria e parë e Shqipërisë në këtë lojra olimpike. Po kjo ishte gjë shumë e bukur, pra ky ka qenë një rezultat i jashtëzakonshëm. Si duket deri më tani, si janë emocionet atje? Si ndjen skuadrat, Emocionet e mëdhaja do të nxehet në datën 15, atje kur Lara Kulturi do të lëshohet në pistë, ajo që ne mendojmë ose dëshirojmë, zemra na e do që të na sjellë medalje olimpike. Natyrisht aty do të jenë dhe deputimet e 2 vajzave të mrekullueshme, të Liza Brungës edhe të Semire Dautit, dhe bashkë me to edhe Deni ka 2 gara të tjera. Dhe kjo bën kurorën e plot të ekipit shqiptar, që shpresoj që gjaja kemi shkruar historinë, është bërë një histori e bukur e sportit të skive, ku jemi të barabartë, dhe siç e tha dhe kolegu im Gianluca, Shqipëria ka hyrë në hartën e vendeve të mëdha, natyrisht me fal këtyre sportistëve që janë rritur jashtë dhe që i ofrojnë Shqipërisë këtë mozaik kaq të bukur që ne duhet jemi shumë krenar, dhe ju aty në studio. Shumë e bukur kjo, ndërkohë që ne kemi ndjekur në fakt në transmetimin ekskluziv që ka padur edhe që vazhdojnë që të ketë radio televizioni shqiptar, ka sjellë shumë emocione të forta ky kampionat ose këto lojra olimpike, duhet themi Elvis. Tani do ma pyesësh pak Gianlucën, si mendon Gianluca, do na sjellin e Lara apo jo medaljen e artë apo jo? Se dua ta di një mendim të ti. Po Lara prendere il medaglio d'oro per l'Albania?
incrociamo le dita, Lara ha le possibilità per prendere medaglia d'oro perché l'ho dimostrato durante le gare di Coppa del Mondo, è arrivata molte e sarà in forma, se sarà attenta riuscirà anche a poter prendere la medaglia d'oro. Sa e bukur që ishte kjo. Në qoftë se do mund ta përkthej unë. Pa tjetër, po. Bëj një përkthim se pata edhe një shkëputje dhe nuk e mbajta dot të gjithë fjalin, po nga rezultatet që ka patur ka mundësi të jashtëzakonshme, po. Nga dita, varet nga gjë, dhe ne mendojmë që po me pak fat mund sjelli medalje ari. Si është gjendja e Larës? Duke qenë se herën e fundit që patëm lidhje bashk, po ajo ishte e kujdesshme për sa i përket pjesës shëndetësore. Vazhdojmë të jemi shumë të kujdesshëm, këtu është plot me viruse, bile Lara është në një inkubator, mund ta them, me zërin plot. Lara do të afrohet këtu në Cortina vetëm 2 ditë para garës, do të jetë jo në fshatin olimpik për të ruajtur gjendjen sterile që i themi mos ketë kontakte me shumë atlet. Ne kishim edhe sekretarin e Federatës e Tritin që e zuri një grip i madh, e Triti 4 ditët që ishte këtu në Olimpiad ishte me grip, që janë tani Lara ruhet sepse kampionët duan ruajtur. Për kokë kive të mëdha. Ndërkohë, më the Elvis që me datë 15 do kemi 2 momente shumë të rëndësishme nga lojtarët tona që do të jenë garë mes tyre edhe Lara. Megjithatë, nga personat e tjerë, pra nga konkurrentët e tjerë, garuesit e tjerë, si pritet rezultati, duke qenë se Deni pati një rezultat shumë të mirë, nuk i dihet asnjëherë se çfarë mund të ndodhë. Jo, ne nuk presim nga vajzat që të kenë një rezultat sepse konkurrojnë me më të mirë botës. Domethënë, pjesëmarrja e tyre dhe unë do ju jap disa shembull, ato e kanë fituar ndërkohë olimpiadën e tyre sepse janë me 80 pikë dhe 50 pikë në renditje ndërkombëtare, që do të thotë për të futur në këto lojra olimpike ti duhet kesh 120 pikë. Dhe këto vajza janë pothuajse gjysmën në normën olimpike. Nuk presim që ato të jenë në podium, nuk presim që ato të jenë në top 30, sepse konkurenca është e jashtëzakonshme në këto gara që do shohim, por pjesëmarrja e tyre është një fitore, është fitoria e parë e Shqipërisë, që aty të jenë 3 flamur në një garë nuk ka ndodhur ndonjëherë. Edhe unë vetë jam i emocionuar. Kështu që mund tjetë rezultat, nuk i dihet asnjëherë, megjithatë sido që tjetë urojnë që të kenë performancë. Do t'ju them një statistikë tjetër sot. Sot Franca ishte me 2 flamur, me 2 pjesëmarrës, kur njëri prej tyre ishte shqiptar Alban Elezi, i cili doli i 15-i, dhe Shqipëria me 1 flamur. Pra do me thënë të kuptoni dhe nga ana statistikore që një prije vogël me një sport jo tradite të jetë prezent në disiplina dhe ke gara e Larës do jenë 3 flamur shqiptar që do të skuqin listën e garuzve dhe së bashku me Zvicrën, me Austrinë, me Italinë, nuk është parë dëgjuar që të ketë 3 garuz shqiptar në një garë. Kjo është gjë shumë e mirë, po Elvis do ma mbash ekskluzive Larën për intervistë pastaj. Se mos ma qonë tjetër kundë. Bas konkurentës. Ai është një moment që unë vetë nuk di se ku do jem në qoftë se do ta kemi atë shans, po patjetër do ta kemi Larën mbas Olimpiadës në Tokyo. Lara bëhet gati për datën 18, është gara tjetër. Pra dhe në qoftë se dështojmë në garën e parë, kemi dhe një shans të dytë. Kështu që uroj me shpirt që Lara na japi ca emocione që së bashku të jemi kështu siç jemi tani, live. Mirë, të falenderoj shumë Elvis. Kënaqësi. Faleminderit, falenderoj edhe Gianluca, ndërkohë që faleminderit juve. Pas pak do të ndalim tek temat të cilat do të grazie Gianluca. Falenderuam dhe Gianlucën. Mirë, të ndalimi pas pak tek Tryeza, e cila do të mbyllë edhe programin ditën e sotme. Ikin, kalojnë gjithmonë koha kështu në bisedat të shpejta. Pak publicitet dhe rikthehem në bisedat e fundit.